As pak e qetë, ma tensionuar e ishte nata parë në burg për ish ministrin e brëndshëm Sajmir Tahiri, edhe pësa i pretendoj dheri në fund të lirin dhe pafajsin, Tahiri u arestua në sadhën e gjyjit dhe me njëherë pas veprimeve policore u dërguan në dhomate para burgimi 313 në Tiran, duke kaluar nata në tite parë pas hekurave. Po viso, po viso, qori dy paketa ku dy paketa, tu të direkt. Me dy paketa cigare në gjep të cilat i ja siguroj avokatin brojtës, Tahiri u izolua në godinë në e rej nëmër 2 të këti burgu. Burime thanë se për arsye sigurie, a është lëni vetëm në qeli. Kjo përshka të pozicionit që kam bajtur më përpara si minister i brëndshëm e që mund të ketë shkaktuar armitsime të burgosur të tjerë. Tahiri do të jetë në në vëzhgimin e autoriteteve për 10 dit, dërsa pritë që edhe dënimin të kryoj po të 313 Dhoma ti është pajisur me një krevat, tualet dhe komodin. Sa i takon pajisjeve të tjera si televizor apo frigorifer, ato pritën që ti dërgojnë nga familjarit e ti pas 10 ditve. Burime brenda institucionit shprehen për Vision Plus se Tahiri ka qeni nervozuar e me gjithatua i ka komunikuar me gardianet e burgut të cilat i ka përshëndetur. Pas ditën e se premtes, apeli pësachëm dënoj me tre vite e katër muaj burg sa i mirë të hirin në kuadrë të dosis e habilajve që akuzohen për trafik në dërkomtar të drogës. Në argumentimet e vendimit, gjukata u shpresë është provuar lidhja i gjatë që të hirë kishtë me kushurin të ti, më i si dhe artan habilaj. Si pas togave të zeza, këto lidje ka dykuar që grupi kriminal të infiltrohet në radhët e punojnësve të policisë dhe të shtetit, ma di u theksua se ish ministri brëndshëm ka marë pa të drejt përfitime nga habilajt.